Sot musliman përqeshme, pamje e tyre, e jashme, një cilësi e tyre, e cila ndërlidhet me fe. Mirë po tek qertë për buzet, përqeshet, talen me ta, talen me motrat musliman, me i gjabin e tyre. Dhe kjo bije se bebë që një person mos të kapet për fejnë Allah. Sepse thot, apo e shë, se si po talen me ata, apo e shë, se si po talen me ato motra, e pasi që talen me ata, une nuk jam gjendje që dhe une të kapen për fejnë, sepse ata po talen me ata, dhe po talen me ato, dhe po talen me rritet të tyre, dhe po talen do thot me qëshin e islamit. E kjo bije se bebë që një iri, ose një person i cili dëshiron që të kapet për fe, mos të kapet për fe, sepse e di, ose ai mendon, se talja e njerëzve, rrethit ku jeton, ka për me rase bet, që ai do thot të distancohet për njerëzve dhe mos ketë mundësi që të jeton një jetë do thot normale. Edhe pse nëse e merr dhe e shef talljen e tyre e cila bëhet, ashtë talje do thot talje me dispozitat e fesë Allahut. Kjo është për me torë qudi, sepse nuk është në pyqe individi, në pyqe është feja. Dhe ata njerëzit të cilët talën e muslimant, ata ose nuk e din dispozitën që kanë të lidhë me talën e fejtë Allah, e cilët do të njërë për islamit, ose kanë diçka qëtër. Mirë po, zakonisht, qëllimi i tyre është talët me islamit, sepse ka mundësi këtë pamjet të cilën një musliman e ka. Ka mundësi me gjithë edhe të kjo muslimani, shemo dhe morin mjekë, a i talën me mjekë, edhe thotë, me fjallë ndryshme, e të i keton të nësi flitsirë, si e keqe, me fjallë turpe e kujtë në shka. Mirë po nëse e shepë, ma bonë pasi që ka dalë me ty, dhe ashtë talë me ty, dhe shkon të qeteri cili ka mjekër, mirë po nuk është musliman, nuk e thot asë gjëmë. Kur i thuj, i themin e ati, pëse ati nuk i thuj? Thot, po normala e është njëri me shkollë, ose është po, do thot aja është do thot qeter fejë, edhe është burë, qërësi e burove, pëse tune nuk ka qërësi e burove, pëse tune nuk ka qërësi e moralit, qërësi e mirë, pëse ta jashtë. Ne jemi të i po tash se prej modës është do më thonë me lishu mjekrat edhe me shkurtu pantalonët. Apo, është një loj modës cila ka dalë edhe një numër i madhë do thotë jo besimtarëve do të praktikojnë. Tash del do thotë në qendër, kemë mundësi mi po njësit të tilë, ti mendonë se janë prej ative të cilat të ka për përfe, a në esenca e shë besimtarë. E po, pëse ajë nuk i pengon atina? Pëse po të pengoj une? Problemi do thonë nuk është të mjekëma. Problemi nuk është të pamja. Problemi e se njëri ka problem me islami. A njëri nuk e do islami. Edhe njëri të shiron që talët meritet e islami. Këtu është problemi. Edhe Allah së gjithë do thonë prej traditës talës me fejnë Allahot, gjatë historis, janë do thonë personat të cilët janë shumë lërgë islami dhe personat të cilët janë hipokrit, ose janë do thonë armik fejnë Allah së gjithë. Pra ndoj thotë Allah së gjithë. Zujin e lilladine keferul hajatu dunja. Tho se është zbukuru jeta i kësaj dunjoja atyre të cilët janë femohuas. Tho të ue esharu në minë ledhine amenu. Tho të dhe talen me ata që besojnë. Pro prej cilësive të tyre, kjo është natyrshmëria të tyre, kjo cilësia të tyre. Pro ata shka talen e musliman, ata e njerëzit të cilët janë shumë larë fesë Allah. Ata e njerëzit zakonisht që e kanë zemë të tyre të smuta, janë do të thotë hipokrita. Dhe prej cilësive të tyre do thotë ashe ata vazhdimësi përqeshin musliman. Kjo nuk është diçka e re. Janë përqeshme pejgamber të Allahut, janë përqeshme Nuhin, janë përqeshme Hudin, me Salim, me gjithë pejgamber të Allahut janë përqesh. E njëjta sot vazhdon edhe sot. Edhe pse ndoshta ta emrin e kanë Muhammed, e kanë emrin Ahmed, është musliman i thot vetës. Mirë po kur çet ti tallet. Edhe qëllimi i talljes së tij është thjesht do të thotë që ai nuk e do fe. Edhe pse ai ndoshta pretendon se është fetar. Mirë po në esenc kur e merr i shikon cilësit atyre shka talën e shepse dalon ajo që e thot aj me realitetin shka është. Edhe kjo bije penges e jotja që ti mos kapesh për fejnë Allah, sepse me ndonë saj presion i madhë që kanë me ta bojnë shëshri nga talën e se dikur dhe në rrugë dhe ta bojnë qertë me gjishë dhe thoi shiko finonin, si si është bo, shiko finonin se shfar pamje ka marë, shiko e këtë e cila është mbulu e kështu me radhë, e kështu me radhë, atër e shka bënë ngushtohë gjoksi që ti se mësu që njërësit flasin. Pra ndaj historie, mësimi historisë për nga mërë është shumë e rëndësi. Sepse për nga mërë të allotë vazhdimësi kanë sulmun, vazhdimësi janë përgjesh me ta, vazhdimësi kanë folë për ta, mirë po, kanë dhe qetë, edhe kanë këshirë rrugën e tëre. Ti e ki një synim, edhe e di se jenë rrugë drejtë, pse po frikosh,
prej ku po frikohesh? A nuk mjafton Allahu subhanehu ve te? A nuk mjafton Allahu si ndihmësi jot? A nuk mjafton Allahu i cili ka garantuar se do të ruan? A nuk mjafton kënaqësia e Zotit tan, edhe nëse kret njerëzit janë kundër teje? A nuk mjafton që Allahu ta ka premtuar xhenetin kurse për ata që përqeshen ka përmendur dëshkimin i madh? Sepse ditën e kiametit kush ka me qenë mbi kënd besimtar mbi ata të cilët përqeshen me ta? Prandaj thot Allahu subhanehu ve te, thot innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, thot se vërtet keqbërësit thot qeshëshin me ata të cilët besonin, thot wa idha marru bihim yataghamazun, thot se kur kalonte thot një njeri i cili ka qenë i kapur për fe, ja kanë shkrep njëri me qetit me sy, kanë thonë shikoj filonin, shikoj shikoj, ka thonë shikoj se si është bë, shikoj çfarë mjekre ka bë, shikoj se si është ndryshu filoni, i biri filonin, shikoj këtë grua cila është mbulu, thot shikoj se si janë bë këta e këta, thot Allahu thot kur kalojnë thot besimtarët e tyre, thot ata thot fillojnë që njëri se tjetri thot t'ja bëjnë me sy, po kjo thot nuk mjafton, thot idhan kalebu ila ehlim in kalebu fakihin, thot leqe kjo, thot po dhe kur kthehen shtëpitë e tyre, thot e, thot a e kipo, thot që ishte bo filoni, a e kipo, thot që filoni, thot ne, thot kemi, jemi talë, thot me ata që kështu e, me ata që kështu e, kështu me ro, thot Allah s'u gjel, thot vë idha rëauhum, kalu inne haula ila dalun, thot leqe kaq, thot po, thot a i po e thot ata të devijuarit, ti cili jo nëzua, thot i devijuar, dhe shumë bot kuptimi këtu, do thot që ti, i cili je i kapër për fe, tek ai je i devijuar, edhe pse në sens do thot ai është i devijuar. A nuk ka as përmetor çudi? As përmetor çudi. Do thot kjo histori nuk ka sot, nuk ka ere, mos u çudi. Mos bie se bëp kjo ta praktikosh fen Allahut. Jo. Nëse sulmon familja, nëse sulmon rrethi, nëse sulmon gjithë. Kuptoje? Se ata ka mundsi që prej tyre me pas armik. Ka mundsi. Që sulmojnë në vazhdimsi, mirë po ajo që mbetet çka? E jo që mbetet durimi. Kurse tallet e tyre janë në të shpim për ta, sepse nëse talësh me rritet e Allahut, kjo është kufër. Nëse talësh me fenë Allahut, kjo do të thotë që ti i smut zemër. Prandaj thotë Allahu subhanehu ve te, si ka me qenë gjendje besimtarë atje, kur do dalin para Allahut, thotë Allahu subhanehu ve te, thotë wa ma ursilu alehim hafidhin, këta njerëzi, të cilat mirën me neve, thotë këta njerëzi nuk e kanë për borxh, ne nuk i kemi detyruar që ata të monin dhe të shkruajnë gjitha ato gjëra, edhe të flasin për ata. Thot Allah zhe u gjithë, thot se dine, thot feljo me ledhina aminu minër kufar jetë hakun, thot se sot thot besimtar kanë mu qesh me ta, kanë mu qesh me ta, të cilët dunjo janë për qesh me muslimon. Thot Allah zhe u gjithë, thot alal era i kënjë ndurun, thot se e nga divanet e ngritura do t'i shikojnë, thot ata, thot helthuve bel kufaru ma kenu jef alun, thot se a janë shpërblirë, thot meritueshëm, thot gjo besimtar të se më usit për atë të cilën kanë bërë. Do thot që kjo tradit nuk ashtë e rej, kjo tradit ashtë e vjetër. Ka ndohë do thot në vazhdimësi. Prandaj do thot talja mos bije sebe, për qeshja njerëzve me ty, me pomjen tënde, me ato qësit e tuat, ti si musliman, mos bije sebe, taljet e tyre do thot që të largojnë nga kjo rrugë. Sepse janë talë me arët me pejgamberin e Allahut, janë talë me gjithë, për kundra si kjo, le ta bën me di se ti jenë rrugë drejtë. Ti jenë rrugë drejtë, dhe du që të kapesh edhe ma tepër. Prandaj e jo që mbetet do thot durimi. Edhe të durimi mam. Dhe betet do të thot që të mësohesh edhe të kuptosh do të thot që pa tjetër do të thot duhesh që ti, pa tjetër duhesh që të forcohesh. Edhe asesimus do të psohesh para gjitha, tyre sfiteve të cilat dalin do të thot për para.